Po edhe Juve, edhe Juve nuk ka hin mes, çush po thot Juve, edhe kjo, çu Juve ko është vet, ka thonë që si pengon edhe s'ka hin hapsin të kërkuina. Po nuk, se të, nuk ka kaun mes ai, me ai mes. A po do në po thon sukon mes. A po fillim me fare ti që ke pa për jashtë si fillim. Se ka po kërkosh ti po thuaj se ka për jashtë si pëlqen. Po e unë edhe Bajram kur jam marr jam pe jashtë ti jam marr. Po dhe pe jashtë, do të thon pe jashtë na ke po edhe neve dhe ke thon që ke po edhe këta, po. Okej. A apo thotë këta i ke po? Atash as ke hi tash të pron mes. Jo, jo. Se nëse i ke po ti pi fillimit. A, nëse i ke po ti pi fillimit, pro jeti ajo që ke hin mes, jo kjo. A, deri dje pa dje, ajo mërgimi thëshe i ko fojit. Pre i kur ju ardhen mesajët bashk, juvi do li pat fojit. Tash s'pe di, a ke hitit mes, a ka i juvi. A, juvi zgarë, se pa ati dike, se pa për kjo i pa mërgimi. Se nuk i thëshe maharës, kisha gjerë, kisha si fajti për i ka juvi. Po maharët thëshe s'ka fa juvi, ku gjëmë për nësi vogë. Mërgimi e ka marrë si arrushtë të krevatë. Ti ma harët këtë tonë mërgimi i ka fërë. Marrët këmë thonë që ta shtë tamë. A, oke, a më zbë pra më këndështëm fjallët e tua. Që e bjanë këndështëm fjallët e tua. Jo në zbi, se ti po të prej ashtë, ti këmë pak ta që kam pëlqim e zveti, ti ke himë rana, do më thonë që ti ke himë mes. Se kur i ke po që kam pëlqim, se me hitit anë aty. Ti çka po bëj thjesht të më bëj se për çaja paralele unë se çaja mi lidh. Ajo paralele unë, po dhe paralele ke ajo. Shuni veç pak. Aldiona, ai të krasu pra situatën tonde me Kenen, njëjt me situatën e mërgimit edhe maget. Ardi sa unë më thonë që veprimi, na shtasësh situata e njëjtë, se s'mund më kone njëjta, po veprimi që ka bo Magi të na, ja ka bo dhe ju vinë mesin e tyneve, që këta kanë shprej për që me tha dhe Antigona, po. Kur e bën një sen, tani mos u çudit nëse ta bën edhe tjetri ty. E ka bërë edhe te Bardhi, ndërkohë që unë kam pas raportin mirë me Bardhin, e ka bërë prapë edhe te Keni, ndërkohë që atë ditë që kemi qenë te Miliona, që i ka thënë Keni apo do me provu buzët njëra tjetra, po Magi është gjithmonë shef tek oborri tjetrit te oborri vetë nuk shef kur. Edhe mundohet gjithmonë oborrin e tjetrit me bosh shumë pisë, ndërkohë që vetë nuk e ka dha as të pastër. Për Bardhin oj lojë, kështu do me përmend për me im prime tjetër. Po. Ti hoj. A se di edhe ka kanë shkruar për çim për njëri tjetrin. Derisa pëlqen për njëri tjetrin. Derisa Albiona, derisa Albiona nuk ka shpreh pëlqen për Keni. Në ka qenë situata kretë më ndryshe. Se edhe Albionë nuk e kemi po pri fillimit shumë qartë që ka qenë gjithmonë me afrimitet me Kenen. Kemi po edhe një Albion tjetër që ka shkrujt inicialet në burg, inicialet që kanë qenë A dhe M, për kënë kanë qenë ato. Ardisa! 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 Ja pos në qëllu, valoj, ka qenë, ditëm ka qenë edhe emri në mërgimit aty. Edhe ka qenë e njëjta ko, pra për këtë shku edhe keni ka qenë i afru me magen. Edhe ju keni qenë aty distancum që këse veshë më pojë përmandin. Loja këtyne dëve, e kanë thonë loj edhe është në regullë, veshë ta dy e gudzojnë me hinë mes ose me bo provokime se në. E këta tjerë që... O ima, pëse më i pje pëzorë vetës, po të marrë veshë. Ta shë se di, a jetu e zonë ti vetën loj, a jetu më zonë mua mërgimin akonë. Aha, si jeti loja, po. Ti, nëse më nosh për veti, mos unesh gjithë për veti, sësë janë këtë njerë që shje vetë. Qa është ti me të thonë? Ku shje mërë ti që dhe? Albiona, Albiona, Albiona jemi të dëgju që disa erë, ju vitjutem, ju vitjutem, Albiona jemi të dëgju që disa erë sonte, tu e thonë pëse për jabëzër, pëse për jabëzër, se cili për juve jeni të jabëzër aty edhe keni drejten e juj. Të që, mos të cënojmë asë njonin aty. Po jo me drejt, po. Edhe kushjeti, se cili jeni t'i kushi për diri sa jeni t'u jetu krejt me një shpit njëjt me të drejtat bëra barta. Kli u tam. Jo të zgjeri të s'ki drejt, so të zhjë është, a ka një dhe Ardisa. Jo se kur bën, kur thot keni, dishka me mbrojt, mu ke i thot një avokat, këshiltar, a kur kësen ti për magin, për elhamu, kjo nuk është avokat, avokat, nash kemi drejt. Jo, shkretar, grunë të kjo, sandotani, shkretar. Oke, shumë mirë. Inshallah zotit, jashtë qifën senet për një me që shëndodhin këtë mrena, se nuk e di unë s'kom... Albiona, edhe ti mos i e bëzor fort, edhe na i thojmë avokat kur dikush e bon vazhdimisht njëjtën gjo. Oke. Normalisht kur reagon edhe ti që tash reagove, një moment që nuk ke ti krye fjalla, po e gjete momentin edhe reagove. Nuk po të thojmë na, kërkujnë aty, s'ka drejt për i thanë avokat. Avokat je vetëm nëse në vazhdimësi
e bën një mbrojtje të një personit të tillë. Prapse, prapse, cilje prej ju shë keni drejten me u përzi kudo që dani, se për këtë arsye bëhet edhe primi, për me diskutu edhe se cilje keni drejten me diskutu kudo që juve ja u mermenja. Veç ju lutem e full me rrodh, që edhe na me kuptu, edhe ju me kuptu edhe mi qartësu këtë situata që ka ndodhen. Po nualje me tash të juve, i dëgjum disa fjallë që i folje për Kenin, bën si diplomat, ajo shumë i vogël, se? Atëherë ajo pjesa ku kam folur ka qenë një natë mbas debatit që kemi pas me Kenin te tavolina kur ka qenë baba ditën e ditëlindjes së Aleksit. Po. Që ka diskutuar Keni që ti po dole nominim të dielën ikë. Po ti ku bardhi s'ke me çfarë merresh më në këtë shtëpi kam. Po, dole të dielën e ke thënë këtë pjesën aty. Edhe ka qenë domethënë një natë mas asaj, mos gabofsha. Edhe kanë qenë domethënë për diskutimin që kemi bërë me Kenin. Një natë më përpara. Okej, Keni? Atëherë Ardis, ne kemi qenë një natë më parë këtu dhe baba na pyeti se kush person në këtë shtëpi nëse del do t'ju mungoj ose kush person i mungon kësaj shtëpie me pak fjalë. Dhe unë se kam cek fare juve, as nuk e kam thënë fare juve do dalësh, po kam cek për shembull, unë mendoj që do dalin Liridona. Për sa i përket ty në fjalë i vogël i madh, unë mendoj që do të më parë gjikut ikë nga mosha këtu, po këtu secili po na po mundohet mund me mësulmu. Ke gjona personale. Ke parje që të dyku i fëmijë ma djallë. Ke mund të gjoni ke thonë dënë. Êshtë jetër gjo fëmijë ma vla. Fëmijë të dedikush që 80 vjetë. Adhe i vogël. Unë se ma të vëtë i fëllë fëmijë. Fjalla i vogël. Fjalla i vogël është përmënd për pjesët e... Po më gjuën. Po më po gjuën. Po më gjuën. I minur të ti. Ta marrojnë me juve në bëllë futët i më. Bënë me. Apo të cenova grupin të jonë. Bënë me. Grupi kena mi që tyve jashtë, që grupi kretë kena mba jashtë. Ta këshyrmi ku shkon peqet. A, mone, vazhda. Ajde ta këshyrmi ku shkon peqet. Ka vonë Aleksi fosës, ja? Aleksi ta këshyrmi, se jeni fosu shumë. Po Erionin a rove, kushe ka rrave? I ka e se e shumë falë, vazhda, ta e shumë falë, sëtëm. Munohesh me përgëveli, po nuk ketë zotë, se s'ka artu me fitu kostum sportiv. S'ka bërë si thëngjili mbulluar. Në regu dhe lanë, nëse të pasu të fitoj, nëse një në kam pushkoj, kam pushkoj. Mund më lesh të vazhdoj me juvit, lutë. Atër Ardisa, juvit si kam cek fare që ti ke përdala si loj gjëhe, se unë kam cek këtu në këtë shpi disa herë që qënë momentin që pupa u larguer në funit, unë parashikime për dalet e banorve nuk bëjmë, sepse janë disa gjëra shumë të paparashikushme. Më faktë të ndërpres vetim një sekund lutën. E ke thënë që po dole të djelin e ke bërë dhe me gjeste ikë. Jo, jo, jo. Pas pak, a marrë në nësa fillot të shtif. Unë të shtif. Në qovë se bardhi del nga kjo shpi, a ka qenë unë bardhi nominima jo. Okej. Në diske që nominim. Po dole të djelin, keni e ke thënë ti. Po dole të djelin në nominim. O ju të biku në shtif. Po dole, o keni, ke thënë po dole në nominim. Një minut, kemi qenë një dit para. Nuk i qënë fare nominim ti, ka qënë nominimin okay. Në larku bazit. Po, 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 ke thënë nëse dhe një avës tjetër në nominim. Ti në keve qëfar meresh në të shpisë në zë të po dole i avës tjetër në nominim, ke thënë shprehim i shtë keni ike. Ja, ma ke thënë po, po, ja, ma keni po.